123 vite më parë, në 27 dhjetor të vitit 1899, lindi poeti, arsimtari dhe kritiku shqiptar Lazar Gusho, i njohur me pseudonimin Lazgush Poradeci, për të përkujtuar ditën e lindjes së gjeniu të lirikës shqiptare, qendra kulturore në Pogradec, që mban me krenari emrin e tij, ka organizuar një aktivitet letraro-artistik për para monumentit të poetit. Sot është ditëlindja e 123 e gjeniu të letësisë, e lirikut më të madh të dashurisë që ka pasur ndonjëherë Shqipëria, e Lazgush Poradecit, e Lazar Gushës, në fakt se e njohin të gjithë Lazgush Poradecit. Padyshim që ne si qendër kulturore kemi detyrim moral, detyrim njerëzor, detyrim qytetar që të organizojmë aktivitet gjithmonë për ditëlindjen e tij. Ky aktivitet në fakt sot ishte për të zhvilluar brenda në sallë, por duke parë motin e bukur, duke parë të kohën e mrekullueshme, ne menduam që pse jo të dalim në natyrë në mënyrë që të mos jetë për një numër të kufizuar njerëzish, por të kenë mundësi të shijojmë poezitë e bukura të Lazgushit, të gjithë qytetarët që janë të pranishëm në shesh. Përpiqemi gjithmonë të zhvillojmë aktivitete të natyrë, që të përfshijmë edhe brezin e ri, padyshim sepse edhe ata duhet me patjetër të njohin këto vepra kaq të bukura të mrekullueshme që ka Lazgushi. Artistët e qendrës kulturore kanë interpretuar vargjet e lirikut, i cili ushqua për ndjeshmërinë dhe ëmbëlsinë poetike me të cilën i këndoi Shqipërisë dhe dashurisë. Kujtohemi që të gjithë stolit e jetës një nga një. A të vështrim në një të parë, që mbyllë në shpirt dhe zdolime, më gjinë e pamjeve të tu, që palë dhe ardhurat për dhe. Dësyt e tu të dhamë shuruar, në imba jetur, si në mësere. Por si dejti, vendizet zemëra në gji, ku nuk duket asë njëri, dhe mi shpesh veç unë dhe ti, ku zemër ati bëj më fli, për ty moj dashuri. Me rastin e 100 vjetorit të lindjes, në 27 dhjetor të vitit 1999, presidenti i Republikës Recep Mejdani i ka dhënë Lazar Gushës pas vdekjes titullin Nderi i Kombit dhe Pogradeci, qyteti i tij i lindjes, titullin Qytetar Nderi. Matë rrugë, ca nga ca, matë rrugë, ca nga ca, si të në ndilë të lërdi qka.